të verë e drejnë komision me gjithë fansat më qartë. E nisim me kusho fansi më qartë i kombëtarës. Nëse menon që ti e ai apo ajo, dëshmoje me një foto apo video kreative dhe fitosh përblime çdo muaj. E qysh me garu për me u bo më qartë? Merr disa produkte të Red Rain dhe bëni një foto apo video, tu e përdor kreativitetin tënd, po sigurou me përfshi kombëtarën. Postoje foton apo video në Facebook duke shkruar hashtag Vera Red Rain, mbledh më së shumë ti likes dhe me kaq pak punë fitosh përblime të mëdha. Çdo muaj, iPad-a, laptopa, televizora, cash në vlerë deri në 200 euro dhe premia kryesore, pushime verore për çift në Turqi. Jepi energji kombëtarës me Red Rain dhe dëshmoje që je fansi më i qartë.